Tani të lutem. Një studius i rëndësishëm i geopolitikës, Oliver Roy, thot një frazë shumë interesante për shtetet islamike. Ato nuk kanë një program social-ekonomik, thot, në asnjë rast. Në fakt, do thoni ju, pse unë e them këtë gjë, sepse sigurisht Edi Rama, ky njeri tjetër prendimore, gjitha nuk është islamik. Në fakt, qeverisja e ti gjanë si dy pika ujë me këtë loj qeverisje ku nuk ka një program social-ekonomik. Në fund të edicionit ku ne jemi fevzi, përmendet çdo çast Sali Berisha. Ai nuk e ka bërë këtë, ne mbyllëm gropat e Sali Berishës këtu, ne ndërtuam gjerat, kthyem paratë e Sali Berishës këtu, Sali Berisha kishte shkatruar këtë këtu, Sali Berisha kishte ndërtuar këtë gjë këtu. Ne ndërtuam Sali Berishën. Ne po mbeten dhe fare pak muaj dhe nga mjezi dhe në darkë recitohet Sali Berisha. 7 reforma renditi Çili pozitive. Miku i Henri Çili duhet të heqë një gjë të rëndësishme. Ai është njëri i mençur, djali i Zotit e të gjitha, por ai ka një konflikt interesi të njëra prej. Unë kam interes, as kam fare konflikt interesi. Jo, ka një konflikt interesi me universitet, lutem. Shiko, dëgjoj, të lutem, je sipërmarrës shumë bukur. Zoti Rakipi. Nuk pengon njëri ti jesh sipërmarrës për 100 gjë. Zoti Rakipi, të bëjmë një sjarim temash. Momentet kur ti thua reforma. Ka mësuar avokati, të bëjmë marrëveshje fjalë. Çili, lutem. Un jam. Jo, më lër të fal. Unë sfora, unë sfora fal. Pedagog. Kur, shiko. Jam sipërmarrës. Në një vend. Dhe kam bindje liberale. Un kam të drejtë. Ti ke bindje liberale? Por ti nuk mund të jesh liberal në atë masë që për 30 vjet, 25 vjet në Shqipëri ndahen diploma falso. Ndajen, njerëzit nuk shkojnë shkollë dhe nuk ka njerëz të për... Nuk ka njerëz. Ka njerëz vetëm të arsimuar në kohën e Evropës. Në universitetet shtetërore nuk është, nuk është vetëm Edi Rama. I 4 vjetëve të lutem Çili. Çili, të lutem. Nuk është vetëm Rama. Mira nuk ndof. Nuk është Rama i 3 vjetëve gjysmë, nuk ka, nuk është kusuri Ramës vetëm kë. Jo, Rama por, e çon por, jo, nuk e ka bërë. Rama i vuri një buskuq që me të cilin je dakord ti. Me këtë ishte edhe me Saliun e të gjitha. Jo, jo, por, kam qenë kam 25 vjet në Shqipëri. Të lutem. Unë kam kërkuar gjithmonë akreditim ndërkombëtar. Kam kërkuar konkurrencë. Ne na thirr një herë të flasim për reformën. Vetë, edhe unë jam dakord ta evitojmë. Reforma, ai fori futi 7 reforma. Po sepse futi më të rëndësishme futi reformën arsimi. Jo, është e vërtetë. Ky nuk përmendi. Është ndrojtur reforma. Kontrolli i territorit tha reformën arsimi. Nuk kemi reformën. Kontrolli i territorit në një vend ku mbillet. Ku bie Lazarati dhe mbillet reforma në 2 mm. Pashash nuk ka kontroll territori. M'fal. M'fal. Kontroll territori nuk ka. Kontrolli i energjisë elektrike po. Kontrolli për ndërtimin e rendit. Për të parë, rendin dhe sigurinë e ka Ministria e Rendit. Edi Rama, për të parë, qeveria Rama mblodhi paratë energjisë elektrike. Pra e ktheu në një mall siç e ka gjithë bota. Pra krijoi tregun e energjisë. E krijo, po e krijon, se nuk është krijuar tregu, po e krijon. Dhe kjo është një masë. Ka dalë me fitim ose jam. Përpjekjet e 5 ditëve të para nuk janë të mjaftueshme fevzi që ne të themi që kemi një program social ekonomik. Qeverisë Rama i mungojnë. Unë jam nga njerëzit që në këtë studio kam mbështetur fort idenë që duhet të largohet qeveria Qiku sepse në 4 vjeçarën e dytë bëri një baltë shumë të madhe. Më duket ti e di këtë punë. Mirë, po ne kemi një problem shumë serioz. Ne ka qenë zhgënjim Rama po thua për ty personalisht. Ne si popull kemi një problem shumë serioz fëzi. Po. Ne nuk shohim atë që vjen. Ne duam sa më parë të ikë ai që është. Dhe ky është një problem shumë i madh. Po ju personalisht kishit shpresë te ky që vjen më shumë. Po. Po. Po nuk e shohim mirë atë. Nuk e shohim mirë. Përveç që, domethënë, me ato çka dëgjuam në momentet e para, përjashto këtë pretenciozitetin e jashtëzakonshëm të rilindjes, që nuk e kuptojmë dhe sot e kësaj dite, por gjithsesi ne kemi një qeverisje të mersisht të dobët me një kabinet për të cilin po t'i marrim fevzi me radhë, ky është vërtet një fshat i madh, por nuk është aq i humbur sa të mos ketë 5 ekspert. Nuk është e mundur që ministrat janë figura politike, s'mund të jenë ekspert. Ja, bota në krizë fevzi përdor ekspertë, shiko, qeveria italiane shpesh, ju e dini më mirë se unë, që qeveria italiane shpesh përdor, ka përdorur ekspertët në qeverisje, kur ka patur momentet më dha krizash. Bile, kryeministrat i ka kthyer në të tilë. Kush ka qenë dështimi më i madh i Ramës, si ta fokusojmë, për ju personalisht? Kush? Dështimi më i madh i Ramës. Ska dështimi më të madh, Rama nuk ka qeverisur. Nuk ka qeverisur. Nuk ka një qeverisje. Nuk ka qeverisje. Gjatë nuk ka fare qeverisje, thotë zotëri Rakipi.